Në Lazarat, policia është futur në ditën e 5 të aksionin dhe i kultivuesve të lëndës narkotike, por nga ana tjetër, prokuroria e krimeve të rënda është angazhuar në një tjetër drejtim, atë të fiksimit të provave për të vërtetuar akuzat ndaj të arrestuarve. Në orët e para të ditës janë nisur drejt fshatit tashmë të famshëm 5 oficerë gjyqësor të prokurorisë së krimeve të rënda në drejtimin e prokurorit përparim Kulluri, të cilët janë futur në zonën që tashmë konsiderohet e sigurt për të fiksuar të gjitha provat materiale, si armë, fishe, gëzhoja, si dhe sasinë e lëndës narkotike. Ndërkohë në Tiranë kanë nisur ekzaminimet për provuar shkencërisht, si të paktën 3 të pandehurit, Gate Mahmutaj, Matias Bolçi dhe Emiliano Aliko, të cilët u sollën dje në Tiranë, kanë qelluar mbi policinë. Burime nga organi e akuzës kanë bërë të ditur se në trupin e 3 të pandehurve janë gjetur gjurmë baruti, të cilat provojnë se të pandehurit kanë përdorur armë zjarri, megjithse vetë akuzuarit janë kujdesur të zhdukin. Edhe pse të akuzuarit janë kujdesur të ndorojnë veshjet dhe të pastrojnë që të heqin grimcat e barutit, ka pak gjasa që ta dinë se nëse qellojnë me armë zjarri, gjurmët e barutit mbeten në lëkurë dhe disa javë pas ngjarjes. Kjo ishte edhe arsyeja që masa e sigurisë për 3 të akuzuarit është lënë për të zhvilluar mes ditën e së premtes. Deri tani ndaj 3 të pandehurve rëndojnë akuzat e grupit të strukturuar kriminal, goditjes për shkak të detyrës ndaj forcave të rendit, armbajtjes palejes dhe prodhim dhe trafikim të lëndëve narkotike.